Jemi rikthyer sërish së bashku, nderuar miq, në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ju kujtojmë nisni mesazhe pra në numrin që ndodhet në krahun e djathtë të ekranit 069 37 948. Kemi diskutuar në pjesën e parë për disa teknikalitete ose si i kanë lexuar palët deklaratat respektive, duhet thënë, qoftë edhe të takimit të kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama pikërisht në Gjermani. Ndërkohë zoti Roshe, do doja ta nisja me juve një nga çështjet e nxehta, po themi, të kohëve të fundit ka qenë edhe dekriminalizimi, që jo rallë herë është diskutuar. Si e shikoni ju këtë? Është pjesë e kushteve edhe kjo, më shiko, ka një marrëdhënie, një korrelacion, kështu, aty që nuk mund të flasësh për njërin pa tjetrin, apo? Që do të thotë, po kapaku i të gjithave janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Pra, këtë si kusht, në një farë ose si prioritet, thuaj si dush, nuk ka rënësi mënyra si e thua, që e shtoi kancelaria Merkel përveç 5 të tjerave që kishte Komisioni Europian. Lufta kundër drogës është e lidhur ngushtë me procesin zgjedhor, është e lidhur ngushtë me dekriminalizimin që ne pretendojmë për ta bërë. Pra unë them që ka një marrëdhënie shumë të ngushtë edhe këto nuk mund të bësh njërën pa tjetërën. Kështu që dekriminalizimi nuk mund të bëhet nëse ne kemi në shkallën më të lartë që kemi parë ndonjëherë pjesëmarrjen e krimit në strukturat shtetërore, në gjithë administratën shtetërore, por edhe në shkallën më të lartë të mjelljes së kanabisit në gjithë Shqipërinë. Sepse këto ka një marrëdhënie bionivoke midis drogës edhe krimit, edhe krimi mbarset me para dhe shkon pastaj blen pushtetet edhe po thuaj blen pikat kyçe të qeverisjeve, pse jo? Kështu që them që është momenti për të larguar një herë për gjithmonë Shqipëria nga këto influenca, se pastaj do të ngelemi pjesë e krimit edhe nëse sot kemi aspirata për shkuar në Europë, do të ashtu siç kundër sot kjo pjesë e krimit thotë që shikoj, droga nuk ka problem, është mjet për të jetuar, pra e bëjnë, e naturalizojnë problemin. Po? Ashtu nesër do thonë që na duhet Europa, se parimet e saj, parimet e qytetërimit perëndimor, ne më mirë jemi kështu, sepse janë ndarë gjërat, kush është mi zoti, meret me ekonomi që rrjedh nga krimi, por ekonomi tregu realisht nuk ka, se këtu është cënuar në thelb, në fakt. Çfarë bën trafikimi i drogës? Cënon në thelbë sistemi kapitalist. Kush është thelbi i tij? Është tregtia që bëhet. Nëse këtu nuk ka biznese që mund të zhvillojë një aktivitet normal, do të thotë që ai humbet qëllimin për të ndonjëherë treg biznesi. Sepse e konkuron trafiku. Pra nuk ka në përgjithësi bizneset nuk gjejnë njerëz për të punësuar. Nuk kanë ambicie për të punuar, sepse shikojnë veten të demoralizuar, kur shikojnë lumin e para që vjen në mënyrë të pistë, por vjen në një moment kohë të shkurtër, në krahasim me punën lirë e ndershme që kërkon të bëjë një biznes i ndershëm. Kështu që në këtë kontekst, është një blackout i ekonomisë, por kjo është arsye që ne jemi në... Shikoj, jemi të gjithë e dim që ekonomia ka vatur në nivellet më të ulta, që në gjithë të 20 sa vite. Edhe më shumë, një farë mënyre, kjo duhet na shqetësoj ne edhe, po të gjitha këto gjëra vinë bashkë, edhe me hapjen e negociatave, se nëse ne do të kishim plotësuar disa nga këto parametra, po shiko, qeveria thotë që ankohet, mundohet të bëj interpretime. Po ti ke ndorë gjëra, pse do bësh interpretime? Ato luftë kundër korrupsionit, po ngrej atë stekën e luftës kundër korrupsionit. Lufto mjellin e drogës. Në dore ka, ligjin e vetingut, po kush e pengon? E pengon opozita, po meru vesh me opozita, që problem ka? Përse nësë ta tolerosh? Që kërkon opozita? Nuk e pengon opozita, është që është një sekund, po jo së bëzën, jo një sekund, shiko, pretendimi majorancës është që pengon opozita. Po, aman është dhe pafësia dhe për mosu marrë vesh me ta, po në qofë se, përse majoranca nuk duon? Po jo pazar, më zotë, vi kemë, po jo mërë, pa kërkon një gjë opozita. Kërkon një gjë që mos më prek to dhe unë së prek... Për qarë, mos prek të. Ku ke, po jo mërë nuk kërkon një gjërat, po pëse që duhet a unë... Unë të mos a ulin... Jo, dakor, mos a ulin bisede në këto... Për ta mbyllur? Për ta mbyllur, pa. E prek të dy palë. Një minut, o Basir, pludem. Teknikisht. Për ta mbyllur... Majoranca i ka, është e vetmi, i ka të gjitha
mekanizma. Mekanizmat, si thua, që mund të operojë dhe mund të ti plotësoj gjithë. Por nuk ka vullnet pra po thoni juve, me pak fjalë. Sigurisht që nuk ka vullnet, sepse okay. Federata e Bashkimit Evropian nuk bën më dot vjedhje galopante që këta kanë bërë abuzime korrupsioni, që kanë bërë gjithë ministrat, nuk bashpeng Shqipërinë pastaj bësh... me këtë logjikë. Po sigurisht që majta e ma peng, kjo nuk është ndonjë gjëre. Majti peng 50 vjet etrit e tyre, tash po mundojnë ta mbajnë ta nëpërmjet korrupsionit. Jemi edhe me 29 nëntor sot, Kalemaj. Edhe 29 nëntor, edhe 29 nëntor po e mbajnë peng, duan është një festë e vjedhur në fund mënyrë. Kërkojnë të vjedhin luftën e popullit shqiptar kundër pushtuesve. Për çfarë e vjedhin? Po sigurisht për kapital politik, sepse historia je produkt politik. Okej, okay, është temë tjetër, diskutim tjetër. Dekriminalizimi Kalema, ja, është e njëjta pyetje edhe për panelin tjetër, domethënë. Pse urojnë festën e 28 nëntorit? Është fare thjesht, sepse dihet që në shpallin e pavarësisë së etrit të tyre s'kan lidhje me ta me fjalë. Janë kundërshtarët e tyre politik në farë mënyrë ata që... është interesante... Ata kundër, i kam persekutuar familjet e tyre. Dekriminalizimi, më thuj një familje ti që ka vënë firmën atje që nuk është persekutuar. Ka një loj lidhje në fakt, sepse po të krasë është që kusë e i që mali, Luiq Gurakuqin e tjere tjere. Me këta që janë sot, i meri me ratë. E këtove, jo? Që që ndalemi të dekriminalizimi. Edhe festojnë 29, edhe festojnë 28. Një 29 është e Jugoslavis, s'ka lidhje për të festojnë. Vetëm qofse ne jo e njëri tjetrin të flasim, nuk të pres, po folur vetë. Çështja e dekriminalizimit dhe unë mendoj gjithashtu që është shumë e rëndësishme kjo çështje, sepse këtu ka arritur që blihen vendet e deputetit me 5.000 euro të hedhura në fushat, gjysmë milioni, unë nuk e mendoj pse duhet të hedhë dikush gjysmë milioni euro për të bërë deputet. Domethënë kjo ndodh e pa duhet 1 milion kur vi. Pikrisht, domethënë financimi i dyshim të partive politike ka ndonë këto 25 vjet, nuk zgjidhet me teknikalitete. Ne kemi ndryshuar 7 herë kushtetutën dhe kemi ndryshuar 16 herë kodin zgjedhor. Mund ta ndryshojmë edhe 25 herë tjera dhe prapë nuk kemi për të arritur në thelb të problemit, nëse ne nuk kemi një vullnet politik gjithpërfshirës për të arritur të çështjet e mëdha, zgjidhjet e mëdha. Si ka mundësi që Serbia, Kroacia, Malizi, Bosnia e Hercegovina, Maqedonia prapë punë marrin standarde ballkanike, kur vjen puna për të folur në Bruksel flasim me një Z, kur vjen puna te reformat e mëdha flasim me një Z. Pse nuk kanë opozitë ata, nuk kanë luftat ndërmjetëse politike, absolutisht ata kanë. Tani qeveria aktuale kur erdhi në pushtet 2013-ën, premtoi jo thjesht rotacion pushteti, premtoi ndryshim sistemi politik. Pra premtoi diçka shumë herë më të madhe dhe më të... i kishte numrat absolutisht po, kishte një supermajorant e cila është e paprecedent në këto 25 vite me pjesën 92. Ë ka gjë historike pra. Pikërisht. Po. Kishte vullneti politik, premtoi ndryshim regjimi, ndryshim sistemi, premtoi, po sistemi premtoi, ndryshim sistemi premtoi politik, do me thënë ai tha nuk do bëjmë, do vazhdojmë me rotacione superstrukturë. Po pra, sistemi është sistem, një literaturë politologjike kështu një sistem regjim. O ndryshim rotacion politik i zakonshëm, dy gjëra janë, do me thënë. Ky premtoi do ta rilindte edhe logoja që mori, rilindjet në kupton e diçka shumë më transformative. Tani ne i referohemi se ju thatë të drejtë, edhe për ta lidhur. Metrit themelus, me që është dhe 28-29. Etrit, në kohën e etrëve themelus, 1912, distanca jonë me mesatare në vëndeve të BE-s, pra me Maltën, me Qipron, asë për Bulgari, Rumaninë e Varfër, apo Kroacinë, asë me Luksemburgun e Pasur, ishe dikute 20-50 vjetë. Sot, 100 e ca kusur vjetë më vonë, distanca jonë me ta 75 vjetë, prasim nga pripamja ekonomisë, e PPB-s dhe për frymë të popullësisë. Do me tënë, dhe në qofë se ne do rriteshi me 6 apo 7% në vit, gjë që s'ndodh, sepse ne po rritemi me 2% në vit, dhe ata do rriteshin me 1% në vit, ne kapim Bulgarinë në pas 35 vjetësh. Tani, qeveria aktuale, ka pjesë saj të fajit këtu? Absolutisht i ka. Premtoi 300.000 vende pune. Ku janë këto 300.000 vende pune? Po lexojmë sot problemi më akut për 10 mijëra të rinj shqiptar, është mbyllja e call centrave në Itali. Do të janë 30.000 të rinj shqiptar që rrezikojnë të mbasin me punë, po janë 30.000 familje. Tani unë bie dakord me atë që tha zoti Roshi pak më parë, vuri tekstin një element shumë interesant. Kriminalizimi i ekonomisë, një lazarat ishte ai, po, dhe falimentoi gjithë bizneset e gjirokastrës, sepse ai të prish tregun. Të gjithë huaj që vinë në Shqipëri, thonë, po si ka mundësi kaq shumë shërbime këtu, kaq shumë bare, kaq shumë kafene, kaq shumë të gjitha ajo prodhuese. Të gjitha që do me punsojnë fasonë, çfarë janë punë sklavëruese? Çfarë janë call centra? Punë sklavëruese. Ku të gjithë prodhimi i tyre është i destinuar për tregun final dhe atë janë duke na hequr si karot.
Kush janë modelet e zhvillimit dhe të prodhimit? Nuk jam. Pse? Sepse kjo para e kriminalizuar që futet dhe injekton politikën, kjo para e kriminalizuar që shkon dhe blen këto për të falimentuar konkurentin, nuk është e shëndetshme për ekonominë shqiptare. Nuk bazohet në parimet e kapitalizmit që është konkurenca e lirë dhe e ndeshme. Prandaj të gjitha këto, domethënë ne duhet të shikojmë valët botërore sot, pse fitoi Trumpi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pse ka në Francë së fundi që po bën zgjedhjet, në Gjermani dhe kudo tjetër, në Hollandë është një frymë antisistemike pikërisht sepse polarizimi është rritur. Po kur dashur polarizim në Shqipëri nuk ka shumë polarizim dhe kanë përshtytje. Në këto vende po pra, vota protestës. Jo, po është e lidhur. Kur flasim për polarizim në Amerikë, kur flasim për polarizim në Francë, kur flasim për polarizim në çdo e themi në Shqipëri, kur top 1% në Shqipëri shkon në Rolling Hills, i keni vilat e tyre nga 500.000 euro e sipër. Domethënë, aty është ja ku janë se Shqipëria është vend i vogël. Domethënë, nuk është se jemi de këtu, por rritet bafëria ekstreme, po ajo që është më dramatike akoma, shtresa e mesme popullsisë. Me të gjithë parametrat evropiane nuk quhet shtresë mesme. Kjo është shtresë mesme relative me Shqipërinë 23%, është duke humbur mundësitë e saj për një jetesë të drejtë dhe të dinjitetshme, dhe po prishin të gjithë modelet shoqërore që ne kemi. Ndërkohë që po superfuqizohet 1% i cili ka në dorë edhe politikën, edhe median, edhe biznesin. Kjo ka oligarki e pastër, e cila ka rritur hendekun shoqëror dhe kërkon absolutisht një reformë rënjësore për ta prishur këtë status quo. Ne nuk kemi qarkullim elitash, ne kemi riprodhim elitash. Prandaj kemi si matrioshka dhe ata të rinj që futen politik dhe qindër më mirë janë originalët sesa copy paste-ët që i pasojnë. Zoti Zefi, dekriminalizimi. Ju thotë që janë partizani dekriminalizimit. Po. Do të doja që blek dekriminalizimi të thelloj edhe më shumë. Nuk është i thelluar shumë edhe me ligjin aktual të dekriminalizimit. Që është një nga ligjet më të ashpra, duhet të thënë. Më të ashpra, është cilësuar. Në letë, jo, nuk është cilësuar. Nuk është zbatuar. Nuk është cilësuar si nga ligjet më të ashpra. Është cilësuar si nga ligjet më të ashpra, është cilësuar kjo ligji për që do bëhet tani për vetingun, po. Jo, dakord, e kisha për ligjet adekuate për dekriminalizimin në Europë. Dekriminalizimi, un jam partizan i dekriminalizimit dhe por duhet menduar si një çështje e cila nuk i përket vetëm një pale, i përket gjithë palëve politike në Shqipëri. Përkundrazi, bile i përket në përgjithësi shoqërisë shqiptare, e cila është momentalisht jemi në një fazë ku njerëzit simpatizojnë ata të cilët ndoshta s'kan lexuar një libër në jetën e tyre, po. Janë bërë deputete dhe i shoh zyrtarë dhe funksionarë dhe thonë, më le që do të lexosh se ja ku është modeli. Pra ne duhet ta prishim këtë model dhe është jashtëzakonisht e trishtueshme. Unë dje lexova një element të kohës Ismail Qemalit, kur i thanë që si ka mundësi që ti figurën më të madhe, Luiz Gurakuqin, nuk e qonë aty në vendet rëndësishme, po e qove në arsim dhe tha, s'ka gjë më të rëndësishme se arsimi, ky është kryeministri i gjithë dhe se ne jemi në fazë analfabetizmi po ashtu. Unë mendoj që ne jemi prapë në atë fazë, edhe vetëm ti ju lutem mos më thoni që është faji vetëm këtyre që janë sot. Ky është një faj i madh. Është faji jo 26 vjeçar, shumë i madh i gjithë shoqërisë shqiptare dhe un jam për këtë dekriminalizimin, që të shkojë më thellë, bile të shkojë deri aty që të shikohen edhe diplomat, të shikohen edhe një urit mundësisht, se nuk ka mundësi, domethënë, ti thua që janë 21, u tha për 21 deputet, un po të them që aty janë 60 deputet që nuk duhet të jenë deputet. Janë njerëz të cilët nuk duhet të jenë deputet se kjo është relative pastaj. Jo, nuk është relative. Nuk duhet të jesh deputet, se kush e vendos këtë? Nuk është relative, po nuk mund të jesh deputet një që del edhe nuk e din ta lexoj fjalimin e vet. Kuptoj. Ne problemi jo, nuk është vetëm problem. Nuk fyhet në Evropë vetëm duke zbatuar detyrat e shtëpisë, por duhet kemi edhe një lloj imagjinate tonë, e kupton tash. Ai del në parlament atje dhe nuk dit lidhi dy fjalë dhe thuti ky nuk ka bë krime, po këtu nuk është thjesht, ti po shkon parlamentin e Shqipërisë, nuk është fjala për kuptimin e drejtë për drejtë fjalës dekriminalizim, Basir. Kështu që drejtë për drejtë edhe jo vetëm drejtë për drejtë, dekriminalizimi duhet të shkojë deri në fund dhe duhet të ketë vullnet politik për këtë dhe unë mendoj që vetëm që në fakt e ka vetëm opozita se Lezevi. Jo, se ka vetëm opozita. Ajo është iniciatore, ka vetëm shumë e madhe, la parlamentin. Ka vetëm opozita, ajo është. Po unë thash që po ta kishte opozita, opozita ka sa dush aty deputetë që Basiri një që nuk vlen një
migrosh, po. Aty është çështje tjetër, kjo është çështje tjetër. Është edhe gjë morale, është tjetër gjë. Po diskutojmë për krime të pastra. Po krime të pastra, pse ka pak aty, pse të duket ty që nga opozita deputet. Të du po, deputet që godasin me grush, që godasin me telefon. I vetmi që si përfolur opozita e liroi nga detyrat. Kaq është ajo. Okej. Basir, dekriminalizimi. Sigurisht që duhet të jetë kuptimin e mirëfillt se po më shmangeni nga pyetja, domethënë, as nuk morai përgjigje. Dëbim më drejt skamo. Duhet të jetë shpejt edhe gjithë përfshirës, sipas mediave, edhe në politik, edhe në gjyqësor, edhe në media. Dekriminalizimi media? Po, sigurisht. Unë gjykoj që ka edhe para kriminale dhe të pisët që injektohet në media dhe përdoret në grupet të caktuara që janë mbështetësa apo krijuese apo themeluese të tyre, qoftë platforma të ndryshme apo qoftë online, qoftë mbi line, si të duash le ta marrim. Pra këtë duhet e ndajuar sepse ata krijojnë, përbëjnë dhe ndikojnë tek opinioni dhe unë çmoj se edhe këtu do të jetë një sektor që duhet të filtrohet në këtë drejtë. Përveç që edhe ju sa edhe keni vetëm gjëra që ndahen. Po ne jemi të dekriminalizuar vetë dhe prandaj se kemi vera këtë punë. Pa përveç të dekriminalizuar. Ne kemi kundër krimit gjithjetër, pavarësisht nga këndon nga publiku se kaloj mesazhe se pastaj që kemi kriminalizuar. Edhe gjyqësori që është shumë e rëndësishëm dhe politika se të shkëmbejnë derat njëra tjetrës, më gjyqësori dhe politika është më e piramidës pastaj. Gjyqësori, unë mendoj që e keqja më e madhe jona është gjykatat. Se ti gjykatësi mund të bëjë gjithçka këtu te ne. Mund ta edhe atë politikanin, gjykatësi, politikani e ti mund të ketë problem. Jo, çkosh pa gusht gjykatësi. Po, ka të prokuror. Në parlament, në parlament sistemi i justicisë. Të lutem, ne jemi dëshmitar. Unë kam parë një shifër të rëndësishme, nuk e di a është e vërtetë që në check-upin që bën kompania e nderuar e duhanit, check-upi shëndetësor, na kanë rezultuar një 19.000 vetë që pasi kanë bërë kontrollin fizik kanë rezultuar 19.000 të vdekur, që pasi kanë bërë kontrollin mjekësor kanë dalë të shëndetshëm. Çdo më thënë. Këto të vdekur kanë bërë check-up ata. Janë çu kanë nga Shara, nga Tufina, kanë bërë check-upin, kanë shku prapë atje dhe kanë dalë shëndetshëm. Këto e kanë lexuar si lajm, përveç kësaj, një tjetër që është në komision parlamentar ku zoti ministër pranon që ka dhënë 1.2 milion euro para për një punë të pakryer. Nëse ne do kishim prokuror që është në krye të detyrës, një nga prokurorët pasi pranon këtë vepër penale, duhet ta priste civilin zyrtar tek dera e zyrës ku ai bën këtë deklarim publik. Qartë. Pa do të spaq. Hetim kryesisht. Siç do ta priste Berishën te dera. Civilin don nga zyrtari, do ta priste te dera. Berisha është në Qezi, është i zhytur brenda në Qezi. Tek Qezi, tek Qezi. Ka dalë tjetrit ka thonë. Tek Qezi, janë 300 në parlament. Nuk është kjo temë më bëhet, kam ndjenjë. Jo, është shumë serioze. Sa del Berisha thotë se është komunizëm. Jo, faktor pasion. Si? Ora, ka thënë Partia Demokratike që në parlamentin e Shqipërisë, vetëm kryetar bashkisë etj etj kemi njerëz me precedent penal. Ne kemi, ne, më fjalë, Partia e nderuar socialiste ka një lloj sevdaje platonike me këta të fortët ta muskujt. Po tani ka filluar, ma ju keni pas 25 vjet. Ju më kanë filluar tani më kanë 44 si tani, si tani. Ka 44, po ajo është si ta lë. Tani si ta lë? Është tani ju përgjigjen këtyre fortëve të PD-s, leset fortë të PD-s e njohun më mirë se ti. Nuk e di, unë jo të fortë njoh ta. Tani ne duhet që ta ngrejmë sistem të dekriminalizimit. Ky është problemi, ta ngrejmë sistem. Ata vit që është pra, ta ngrejmë dekriminalizimin. Votun pra dhe ata që janë, do me thënë, dhe nuk për implementohet. Aulon, kush është qelë si suksesu, pra, sa lijën të shkri. Pra, Aulon, ne bëj një paralizëm shumë të vogël. A mund të ullin të avullin Zonja Merkel dhe Krish Baun dhe Rama me Visroshi? Ajde ullin të avullin bashkë të të kavrë. Se partner politik i kanë, a? Po që, fu, edhe, Visroshi. Edhe pas taj pret të tja biletë, të abit negociat. Se zoti Zepi tha që është detingu ai që si dekriminalizimi. Jo, absolutisht jo. Dekriminalizimin e kanë ato partitë politike, por mos kandiduar ato partitë politike, pra duhet ngritur një sistem brenda partisë. Po sistem brenda partisë. Ja, po kemi një kryetar partie, më falni po. Vetëm duhet respektuar ligjin e dekriminalizimit, po për mua ligji. Keni kushte ju në partinë tuaj lidhe me këtë çështje? Keni pasur raste të tilla? Nëse është ligji, çdo parti është detyruar të respektojë ligjin dhe deri dje kjo ka qenë një çështje morale. Që nuk është respektuar nga partia në fakt dhe prandaj kemi dhe për mua më vjen çështja e zgjedhjeve dhe kodi zgjedhor ka qenë burimi ose gjeneratori i kriminalizimit të parlamentit. Pa mosbërja e zgjedhjeve të rregullt në mënyrë të rregullt me përzgjedhje personale të kryetarëve dhe jo me një përzgjedhje me një plan moral, si thosht individë, pra njerëz kryetarët e partive nuk i afrohen njeriu reputativ të një lokaliteti të caktuar, por i afrohen njeriu që ka para në një lokalitet të caktuar. Dhe çështja e tyre është vetëm thjesht të zgjidhin
e blejnë besimin e njerëzve dhe e përçmojnë pasaj më mbrapa kur marrin qeverisjen. Kjo ka ndodhur në fakt. Në këto vit, unë them që ligji këtë etutje do të ndikojë edhe çdo parti politike është detyruar që ta respektojë atë. Se çfarë ka bërë ligji në fakt? Ka zëvendësuar një kod moral që duhet thjesht ne shqiptarët edhe kodet morale e ngrejmë në sistemin e ligjeve. E kupton? Se çfarë nëse ne do funksionin në rregull kryetarët e partive, s'kishte nuk do ta kishim këtë situatë. Nuk do prezidenti njerëz të kriminalizohej për të vënë para. Nuk do ishte i nevojshëm. Kjo është logjika. Kjo është logjika. Pra, ne mundohemi i bëjmë me sforca dhe me çdo gjë, pra morali në politikë mungon edhe gjithë sistemi shoqëror. Dhe bazat e moralit vijnë nga djatha në fakt, e kupton? Dhe edhe filozofia, po kështu është. Filozofia i ka absorbuar nga fe, prej fes, po kështu është ajo punë. E majta është ateiste dhe nuk ka se ta marr moralin prej fes, kjo është. Në filozofi, po flas marksiste. Dhe filozofia marksiste. Po marksizmi ka marrë ka më fundu tani. Po jo, s'është ajo trajtat e marksizmit janë, por themeli ai. Ka derivata, nuk është. Themeli ai është. Jo, po ai është themeli, po mos së vetë se kjo. Nuk është kjo çështje. Ne ndryhyer është. Tani, për sa për këtë koncesioneve, mund të sqaroj një gjë, shiko. Koncesione nuk është tem diskutimi në fakt, po ta mbarojmë të herë pastaj fillojmë. Po koncesioni është rëndësishëm sepse ka të bëjë me ekonominë, zoti kanë. Edhe krimi është ajo. Një moment. Ta mbarojmë këtë se kisha një gjë. Po dy fjalë më do të them edhe talash. Dy fjalë edhe. Dy fjalë edhe e lash. Vetëm si koncept sepse nuk po pëlqen që shumë njerëz flasin për koncesion dhe nuk e kanë. Jo, unë dy fjalë do të them pastaj edhe tashu. I them, shiko. Në fakt që të bësh një koncesion do të thotë që shteti mos harxhoj asnjë para, mos vër para në dispozicion të një sepse jep një farmë licencën. Jo, jep licencën dhe kompania që e merr këtë koncesion, ajo duhet të investojë. Po pron shërbimin me paratë vet. Me paratë veta. Pra, ky është koncepti i koncesionit. Në sa këtu nuk kemi të bëjmë me koncesion, këtu kemi të bëjmë me koncesion ose të deformuar, që nuk quhet koncesion, por është në një farë mënyrë një lloj tenderi. Pra ato janë një lloj tendera, po pa garuz. Po pse është bërë kjo? Është bërë për të patur preferencat e qeverisë. Pra janë zhdukur garusët. Kaq para. Okej. Jo, për të tema që ishim. Te dekriminalizimi duhet të them që është një çështje shumë e madhe e cila duhet të përfshijë gjithë shoqëria shqiptare dhe duhet ndoshta edhe në shkolla duhet ndërhyrë në këtë për këtë çështje, pasi është krijuar një imazh i negativ në Shqipëri. Sa un kam dëgjuar në një si u kriju kjo imazhi më vonë. Po është krijuar se un kam dëgjuar një kryetar partie i cili tha, "Ore, tha un, mora profesor, tha, s'mora si vot, tha. Mora filanin, tha, mori vota." Ka dëgjuar zoti Rama, po pse sepse nuk e thot në një ditë. Jo, jo, nuk është zoti Rama, në fakt është një parti tjetër. Shpëtimi Drizni po deshën me don shembull un. Që tha për Çifën, Çifë, që nga Çifën Basanit. Dhe tha un, mora profesor të nderuar, tha, nuk morën vota, tha, mora Çifën dhe mora vota, tha. Dhe ndoli deputet, tha. Pra ky është një problem që nuk është as i njërës palë, as i palës tjetër, është problem shumë i madh. Jo, problemi politik është ngjizur. Modeli politik s'ka moral. Është ngjizur. Si afrohet morali, po i afrohet është ngjizur edhe parash. Çfarë pra? Është ngjizur, është ngjizur, është ngjizur. Me kohë është ngjizur dhe nuk është faji as i këtyre, as i atyre para këtyre. Jo, është 92-shi jo politika shoqërisë. Politika e 92-shit ka qenë Robert Drenika, ka qenë Po, 96-ën e vitit pastaj që në 96-ën që merreshin kandidatët për deputet të plasëshin brenda e ishin në burg. Nuk e qenë fort. Shikën e për kështu për ne. Nuk e lartësojmë atë kohë. Nuk themi që është një çështje shumë e madhe. Është bërë mirë në atë moment. Po nuk e mohojmë, e kam thonë dhe do ta them edhe më fort se ti. Është parlament, parlament me Tom Doshin, do më keq se kaq. Është katastrofare më burr. Kam dorë shtrofse kjo. Po nuk është parlamenti i Lvizjes, se po do të përmend edhe atë parlament. Pikëse është parlamenti. Po them që ama mendoni që un mund të bëj, s'kam as i lidhje me ata, por po them, ata nuk jam as Mark Froku, se kishin thonë që ka lidhje Mark Froku. Si mund të jenë ato deputet më? Nuk ka lexuar librin një dhe tyre, do donin me bollë polin katolik, po mund bësh ti polin katolik pa lexuar. Po kupton ti çfarë do të thotë? Ata deputet se dikush i licencoi për çfarë? Po edhe një herë dikush i licencoi. Është çështje, po pse mill fufin kush e licencoi? Dikush tjetër. Po pra dikush tjetër. Sigurisht është çështje e shqiptarëve. Në shqiptarë duhet ta çështje e leadershipit politik. Po pra, çështje e leadershipit. Po pra, ata po është krijuar model në Shqipëri, është krijuar model në Shqipëri. Po ata do ta mbajnë këtë model nëse nuk kanë rezistencë. E dini që ka biznesmen që s'kan asnjë klasë shkolle e mbot fuqishëm. Ne bëjmë dakord të katër për pasojat. Tani flasim pak për shkaqjet që erdhën me rikthurën këtu. Gjithë, ai nuk mbiu nga hiçi. Ajo, domethënë ne sot flasim edhe për të thënë se
shkaqe se ti në Shkodër nuk mund vëdhesh asnjë deputet me PS-n. Pse? Se ti kishe gjithë horrat e Shkodrës me PD-n. Jam dakord. Pra këto janë shkaqe mallore. Mirë prap mirë. Tani është në kraun e kundërt, se tani kanë horrat ata të tjerë. Fillojmë një pikë të tjerë të harruar se Ben Blushi dhe Mozafizi nuk ishin të fortë. Pse si përmend atë ditë? Pse ishin me prerë kriminale që largove nga partia? Si largove? Po do largohen partia, largohen sa afro. Sepse ata nuk usollën si sillën pikërisht ata ndërgjimin e larguar dy herë në libra PD. Bile e ndërgullë janë arë flasë për standarde, flasë për modelare. Të larguar dy njërës të librave dhe të qenë në fërdo të me. O s'do me thonë... I largove shkestarë dhe fundë mbajnë banditit. Po të largurim të me intelektualet e partijë. Po shumë një më të largurim, se s'mund të rinë ata me një vend. Pa ta s'mund të rinë me të horat. Po s'mund të rinë horat që... Po nuk janë largu për të më, se me horat ishin kur ishin aty. Për zotën tani. Mimoza Afizi nuk ishte me Tom Doshin deputete. Ajo ishte para Toma e dytë. Po të shumë. Po çose ti do ishe parlamentar dhe principiale nuk do rrihet. Po ata e kishte me zotin Rama. Zoti Rama shkeli sepse i shtoi sasinë bandinëve dhe ai ikun pun vet. Po unë nuk po i dal zota zotit Rama as kërkujt. Unë po them që kjo është shumë e madhe. Si modele, kjo çështje nuk ka ardhur as nga këto, as nga ato. Po dakord. Në fakt, sipas gjykimit tim, këtë çështje e ka futur Sali Berisha, unë jam i sigurt për këtë. Slogani socialistëve ka qenë kelpsia të gjitha lloje bashkohore. Po slogani 2013, si ta ndamë? Slogani socialistëve, e ka thonë Muçnano, slogani socialistëve. Po ma ka pranuar dhe, e ka pranuar dhe zoti Nano këtë gjë, vetë që ka thonë, e kanë pranuar socialistët që këtë duhet bëjnë, dhe atë bëjnë. Mblodhën gjithë horrat, gjithë banditët, që të lëndëm horrat dhe banditët. Pa banditët në fitoj pushtet. Mund të flasë? A i heqim do të... Po për te batutës, nuk karim do të me një fjali, duke të më për... Nga dolëm të parlamenti më pak përfajsus, më i kriminalizuar dhe më ignorant. Nga pikpamja e shkollimit dhe edukimit, dhe këtu bjem gjithë akord, sepse sa po e thamë. Kjo nuk erdhi nga qielli dhe nuk u bënë një ditaj, për te faktori e krijoi Rama, Sali Berisha, këto se këtë mund ta diskutojmë dhe mund të kemi pikpamje të ndryshme te kjo. Unë mendoj që rrënjët e krizës aktuale janë pak më strukturore. Kur u vendos për ndryshimet e kodit zgjedhor, një nga idetë ishte të forcojë disiplina partijake, të krijojë një shkartisje më mirë veri jug, që mos kishim zona blu dhe zona të kuqe, të krijojë një përfaqësim gjinor dhe me kuotat gjinore më adekuat. Të eliminoj gara elektorale majoritare, sepse kjo sillte vetëm meshkuj të fort, biznesmen, që në Shqipëri dihet se si kanë bërë, të eliminoj pak dhuna verbale që të çonden dhunë fizike dhe kështu me radhë. Çfarë ka ndodhur pas asaj kohe? Ka ndodhur që asnjë nga këto nuk është realizuar. Më tani që ajo përqindja fiktive e grave, edhe në këshillat bashkiake është vendos 50%. Pse është fiktive? Sepse ndonjëherë marrin gra thjesht për hir të plotësimit të kuotës, po jo sepse janë përfaqësuese. Është akoma edhe më seksiste. Apo meritokratike, absolutisht është më seksiste, do unë shumë mendoj. Kështu që tani si duhem kuruar shkaqet e këtij fenomeni që ne kemi. Uot një ide pak më parë, X parti apo X kështu nuk po merrem me atë, për të bërë disa të hapura siç ka Kosova për shembull. Kjo do sillte një garë më meritokratike, brenda individëve, kjo do të çonte që kryetarët e partive mos zgjidhin X-in apo Y-in. Pa do të përfaqësohet më atë që tani zoti Rozhë ka përpara, po që të zgjidhet njerëz me reputacion në zonë, intelektual, më shumë nga shoqëria civile, që të kishim edhe një herë si Robert Drenika e tjerë e tjerë kishim pjesëtar parlamentit, dhe të kemi një në parlamentin 92-shit, 96-s po doni, 97-s, 2001-shit ishin ku e ku, të pak të nga përkëpame intelektuale, më të formuar se sa këta që e misot. Dhe unë e shohë dramatik fakt një që përshumë dhe Ben Blushi, parasit se unë në zvjet dhe akord me asin nga tezat e ti ultrat majta, lasin përsaj përket një elementi, unë më vjen e shohë si tragizëm që njëna figurat që ka kontribuar më shumë partinë socialiste, që vjen nga bota e media, që është i mirë artikuluar, zonja Afizi, përshumë që është astrofizikante, që është profesoreshe, që unë do dhe ta shkoja ministra arsimi, përshumë në kërëri, janë dy njerëz sot të përjashtuar nga kjo parti. A nuk ishin këta kontribuese kësaj partie ndër vite? Po në momentin që ata guxojnë të kritikojnë kultin e liderit dhe të kërkojnë zgjedhje referendum brenda Partisë Socialiste, këta përndiqen në ndërkohë mbajnë individë të tjerë aty, të cilën çfarë kontribut ka Sadria Pasi kështu, përveç se ka para dhe blen vota, domethënë. Sepse këtu është domethënë ka rëndë banalizojmë dhe nuk ka frikë se kështu do të gjenerojë. Kam që ta kështu ta bëjmë si punë debat. Libra është shumë që do ketë gjithë listat e hapura, nuk do të zgjidhin në gjë të madhe këtu. Se është ajo që tham, riskojnë edhe ato riskojnë. Fortot janë ata që marrin më shumë vota dhe dalin më parë. Kështu që unë mendoj, e vetmja zgjidhje është edukim dhe e vetmja zgjidhje është që sistemi arsimor të dalin nga kjo
ku është sistemi si më po shkon më mirë apo më keq? Sistemi para universal është më mirë apo është më keq? Dëgjoj, unë po them që është keq edhe mos më keq. Unë po them që ti tekstet janë më të mira sot apo janë regjistron fëmijë, regjistron fëmijë në shkollë, thotë nuk ka rëndësi vjen apo s'vjen, e rëndësishme është që japësh para. Tekstet janë skandal. Po, një pyetje, jo më që jeni kryetar partie, për listat hapur apo të mbyllura? Unë jam për listat hapura dhe bëj pjesë tek ai grupimi i partive që kemi propozuar listat e hapura sepse mendojmë që stimulohet gara dhe dalin nga del nga provinciale nga këto zgjedhje provinciale të preferuara të kryetarëve. Për shembull, ç'do ta them, do të them që nëse kryetari në listë vendos të parë njërin që ka preferuarin, atëherë listat e hapura do të thotë që mund të fitojë ai që është i pesti një votë më shumë se ky që është i pari. Atëherë do të thotë që ai del deputet, ky i pari që është i preferuar kryetari nuk del. Tash ju mund thoni që shikoj, një njeri mund të ketë para më shumë prapë dhe mund të futet, po dekriminalizimi duhet të funksionojë këtu derisa ne të ngrihemi në një stat moral tjetër të politik, po politik. Mund të them vetëm një fjali, primariet në Francë tani, që futen sipas politikës amerikane. Ata thoshin, kushdo mund të votojë Parti Republikane, mjafton 10 euro. Paguash dhe të thua që unë jam republikan, jam konservator, dhe kushdo mund të merrte pjesë në atë garë elektorale shumë demokratike dhe fitoj kandidati që pritej më pak, fillon. Për shkakun ishte i tretë me më shumë vota. Pse mos bëj diçka ti në Shqipëri? Po sepse ne mendoj që Shqipëria është imediate ndërtimi i dy llomave, pala më. Tani. Pse ne jo, ne si shtet federal, ne si shtet federal. Ta marrë diçka po dish me çka fjalën, zoti Karameçi çka fjalë. Pse e dia tha është më interesuar që ne të integrohemi në Bashkimin Evropian. Pse? E majtja ka këtë qasje, vetëm për shkak të pushtetit, për të kaluar situatën e momentit. Nuk e ka bindje të saj dhe nuk e ndjen atë, thellësisht. Pse, sepse e djatha, gjërat përgjithsisht i zgjidhet nëpërmjet lirisë, si individit. Dhe në këtë kontekst do të thosha që opozita si intereson integrimin në Bashkimin Evropian, sepse është liria që ai ofron para qytetarëve. Të majtët kanë qenë themelusit e lirisë së individit? Jo. Për ato po them. Se ti mendon që majtët ti mendon që e majta është vetëm komunizmi në Vrojës. Jo, s'ka lidhje me atë. Në kohën e Emretit Zog, e majta ka qenë, e di çka ka qenë e majta në komunizëm. Po, e di kush ka qenë në 11 deputet që kishte Shkodra, 9 ishin të majtët. Diti me lef me po ato ishin baballarët e evropianizmit. Kush nuk mund ta konsiderosh ti djathën si filozofi politike që është më afër Evropës? Sigurisht që është më afër. Si filozofi është më afër te lirisë individuale. Është tjetër gjë. Po liria. Po kush e predikon lirinë? Po prandaj po çfarë them? Luiz Gras Puçi Lefnosi, e majta ka barazim më tepër. Djatha ka lirinë si koncept. Evropa është e majtë, i them. Po duhet të diskutojmë për asaj. Një diversion të pakujdes të kryeministit Trump në takimin me zonën Merkel, dhe teksa e latën kuptohet që nëse Bashkimi Evropian nuk e mbështet Shqipërinë që të antarësohet të hapë negociatat, është një fuqi tjetër e cila është gati të afrohet në Ballkan, madje edhe në Shqipëri. Pra duke lënë të kuptoj Rusinë. Rusia. Ai tha është rrezik dhe ky rrezik e thon gjithë. Nuk tha që është. Jo çka kupton Rama dhe ti. Po ti ktha mushkënarin Rusia. Sepse pse e them këtë? Se e them të ka është rrezik, pse është rrezik? Sigurisht që është rrezik, pa nuk duhet bëj diversion që kusht na banuat ti mund të shkoj atje. Jo, nuk e ka thënë kështu absolutisht. Pse e them këtë? Nuk e ka thënë kështu absolutisht. Vetëm te toka intervista ambasadorit rus në një nga të përditshme. Duhet të jetë më transparent. Teksa i përgjigjet, teksa i përgjigjet pyetjes. Kancelarës duhet të jetë më transparent në debat. Nuk është këtë rastësore. Ato nuk është rastësore kjo. Në një nga intervistat ambasadorit rus në Tiranë, duke ju përgjigjur pyetjes interesimit gazetarit, a mendoni se kryeministri Rama mund të bëjë një vizitë në Mos, takohet me shokun Putin? Ai i thotë që ai ka ftesën në tavolinë. Po, normale që. Pra, ekziston një link, një tendencë për ta joshur sepse pas takimit me Lavrovin, pra me kimikën Rama është ajeri i joshur për të Rusia kështu funksionon. Për të takuar simbolikën e vet. Ka Rusia simbolën e sepse ne jemi vendi antar i NATO-s. Dhe nëse do shkojmë kryeministri të Beogradit i kanë vënë sekonda dhe mund të hidhem në Serbi. Pra, nëse nuk do të hidhem në Serbi dhe nëse. Jo, e kam bërë gjë. Dhe nëse atje do të shkruaj zotëria një marrëveshje partneriteti, ne duke qenë vend antar i NATO-s. Edhe kështu një
Ivica Dačić. Ivica Dačić. Ne kemi, ne kemi vulosur me Nadon besoj. Por këtë version i pagujdesëm. Jo se s'do, po nuk e bën dot. Këtë version i pagujdesëm. Orientimi shqiptar është negativa ishte. Kalema i do ta nisë me një pyetje. Po sigurisht. Ai e ka kënaqësi, po nuk mundet. Përpjekja u. Po shpytja parë dhe a kemi vullnet, pra duam neve që ta ndryshojmë këtë kodin zgjedhor. Dhe jemi në limitet e kohës dhe mendoj se kohë nuk ka, është edhur ideja, disa ide, është edhur për votimin elektronik, për ndryshime në kodin zgjedhor, janë edhur disa ide, disa konkrete, lista të hapura, 100 deputet, për shumë kishin ide konkrete, dhe gjitha këto, për shkak të afateve kushtetuese, për shkak të mungesës vullnetit politik, u mendoj se nuk do realizohen. Nuk i bëjmë. Nuk ka kohë fizike. Edhe njerë për çështje teknike, apo për çështje politik, është kryesori. Nëse do të kishte vullnet politik, do realizoheshin vetë teknikisht. Nuk ka vullnet politik. Zoti Roshi? Jam dakord, nuk kam çfarë të them. Është vetëm vullneti politik ai që është determinues. Nuk duam dy partitë të mbyllen pra. Nuk mund të them të dyja, por them majoranca ka peshën kryesore sepse opozita pak a shumë nuk mund të mohoj. Nëse ia çfarë do të në këtë rast? Një sekond, shiko, ne kemi bërë disa si opozitë dhe nuk mund të mohoj dakordsinë e gjithë tyres partisë demokratike me aleatë, me përjashtim sistemit. Po sigurisht kemi bërë gjitha. Po të që nuk mund të mohoj me fjalë që të them që nuk është dakord. Kemi kërkuar në numërim elektronik, e ka kërkuar partisë demokratike. Po ti marim që ose do të marim ata nga kanë filluar. Kemi qenë e dakord direkt me mënyrën e financimit partive politike, ashtu si që nga bugjeti shtetë, si ku në ka propozuar partisë demokratike, janë gjitha me përjashtim të Partisë Socialiste janë gjitha partitë tjera. Majta se djathas, unison. Po totalisht, po të me përjashtim të PS-së. Numërimi elektronik dhe biometrik, pra me mozën e gishtit, pra të identifikohet për një herësh në mënyrë automatike nga sistemi edhe qytetarit. Unë besoj që këto janë bazat e asaja. Qarë është tjetër? Qështje e medjave. Edhe çështja e medjave është një problem me fjalë, duhet parë në mënyrë proporcionale mbi peshën e partive dhe financimi i partive duhet parë si një çdo vot duhet parë si letër me vlerë, sepse ai është besim që ti jep qytetarit dhe ai është taksa pagues. Nëse ne nuk e konsiderojmë kështu dhe themi që shiko, partitë disa që janë parlamentar paguajnë një herë që janë parlamentarë dhe një herë tjetër që paguajnë nga numri i përgjithshëm i votave. Po për çfarë duhet jetë këtu? Partitë një herë një financim duhet ketë me një plan, jo me dy plane. Partitë politike duhet përcaktuar vetëm nga numri i votave. Dhe nuk ka pse ti je edhe parti parlamentare duhet të paguar dy herë. E kupton? Këtu ka vetëm thjesht për të mbledhur parat e shqiptarëve taksa paguese në mënyrë të padrejtë. Kështu që them që kohë pavarësisht se ka edhe një muaj, unë them që nëse është vullneti politik dhe i kryesisht i majorancës, por e di pse ka humbur besimin sepse ne kemi qenë në tryes në 2013-ën, kur kanë firmosur, një nga firmat ka qenë Zotit Rama, ka qenë dhe Zotit Berisha nga krahu tjetër, dhe gjithë kryetarët e partive, gjithë tani politikë, për të bërë një kod zgjedhor të korrekt, edhe nuk e kanë mbajtur fjalën, dy kryesorët. Nuk e kanë mbajtur fjalën. Zoti Zefi? Dikur kam që partizani i pluripartitizmit edhe i kingmakerit e tjere tjere, unë kam pa që këto në Shqipëri vetëm kanë sjellë probleme. Prandaj unë personalisht mendoj që nuk ka kohë fare. Duhet ndryshoj në themel. Un jam për sistemin me prim edhe për rritjen e pragut. S'ka me tu ka më shumë parti, më shumë parti se sa. Të bëjmë një lloj debati, dakord. Shifë, dakord. Po mirë, po ti s'pranon tregun këtu. Se e që thua është kam shumë partit... Kjo s'do me thonë që jam kundër te, kjo ty... Ska lidhje me mos, unë të akaloj pragun edhe... Ti e parti konservatore... Ti e parti konservatore dhe është pozitive për ty, Po flasë parim, si që është, absolutisht flasë parim. Po ta ne besum të kingmakeri dhe kingmakeri është korruptuar një malë... Një sekund, shiko, është sistemi, në tërësia i, po... Unë them, në qofë se ne ja furemi një garë... Por një parti që merë një vot, merë dhe një lekë, e mbyll vete, nuk e nevojti, se është treguaj që në qëse në rrugëm këtu, për janë televizionit, diti që ka parti që... Kemi disa farmaci, 10 farmaci rrjesht. Diti ka parti këtu që janë blejme 2 hyrë e palatja. Mbanë 4. Diti që Aliancët Demokratike është blejme 2 hyrë e palatja. Qiko, do të mbyllin kë. Ja ka blejme e tanë cekës me 2 hyrë e palatja. E jina gjesh me partit, pëse duhet me kryu këshu.
E ka ble partinë Energjan Celiku. S'ka lidhje, nuk futemi këtu. Ka qenë parti me 3 ministra, me disa deputetë, e ka ble me 2 hyrje pallati. Ka dhënë 2 hyrje pallati e ka marr partinë. Po mrego, është skandal fare. Po nuk ka lidhje kjo me atë. Shikoj, nëse kjo është prish punë, kjo tregullon si në Amerikë. Dy partia, ta kemi 130 parti, është nuk ka lidhje. Imagjino. Shikoj, është tregu që ndan, unë jam në parim. E di për çfarë janë kryetarët e partive, se kam me ty. Tu kryetarët e partive. Vetëm për të bozuar vetë ministrin. Shikoj, kupton ti, është vojë kryetar partie për të bozuar ministrin. Atëherë për ta punë. Po ti ke konservatorizëm partie. Unë e kam konservatorizëm. Nuk e kam përmendur. Ka 70 vjet parti, 80 vjet parti, s'ka. Po, zoti e kam thjesht parë. Zoti Çollaku për ta mbyllur, lutem. E di çfarë hasi me këtë gjone, për ditë e shohim edhe themi gjithmonë më rradh. Kemi 26 vjet. Klasa politike që nga ai vit e deri më sot un çmoj se nuk ka ndryshuar më se 2-3%. Vetëm ndryshim natyror, kush ka vdekur, se i pur kush larguar njëri nga kjo, herë në pozitë, herë në pushtet, është e njëjta. Dhe çdo të thotë. Dhe është ke tregu ngurcuar, s'ke liri tregu, ka ikur pra zoti Nana, se një parti futet e madhe dele madhe, vetëm Shqipëri do. Nga partitë, nga partitë, nga klasë politike drejtuese, çdo të thotë kjo, që këta e çojnë lojën minuta shtesë si do i qefi. Nuk e duan një kod, e qojnë deri aty ku nuk ka më kohë për ta bërë. Para vendosen fituesin. Nuk e duan një ndryshim me marrëveshje, jo me kod. S'ka kod zgjedhore, është ndryshim ligjor, nuk e duan një veting, e qojnë deri aty ku nuk bëhet. Se po të kishin dashur, vetingu i parë që duhej bërë në këtë vend do ishte vetingu i dosjeve, vetingu moral, ndarja me shkuar. Po ta kishin dashur, të gjithë janë fajtorët e parë që duhet ta kishin bërë. Dhe un personalisht nuk kam kokrë besimi që do ta bëjnë të marrë. Ja u bë autoriteti i dosjeve. Po supërkes ka se vallë. Që me hartimin e komisionit, duke mos pasur opozita përfaqësuesit e mjaftueshëm për ta bërë këtë në nivel besueshmërie, nuk po përcjell mesazh. Në këtë veting, ky është vetingu i parë që do të bëj. Pastaj fillon. Atëherë jemi, a ka kohë dhe a je dakord ti që të ndryshoj kodin? Kjo është pyetja pra. Problemi është se dakordësia jo nuk çon ujë aty ka ndryshimi, por ne jemi këtu dakord. Ne dhe un them që klasa politike ka rënë dakord për të mos qenë dakord. Okej, okay, qartë. Atëherë un ju falenderoj shumë që ishit për rreth 90 minuta në emisionin tim. Kemi qenë pra në orën 20:00 ku kemi diskutuar fillimisht çështje që kanë të bëjnë pikërisht me hapjen e negociatave të Shqipërisë dhe takimin e zotit Rama në shtetin Gjerman, pra takimin zyrtar me kancelaren Angela Merkel, deklaratat që kanë ardhur nga deputeti Kristian Demokrat dhe sigurisht akuza kundër akuza qeveri opozit, po themi, sigurisht që kemi folur edhe për çështje tjera që kanë të bëjnë pikërisht me kushtet ose me prioritetet, siç një ndryshe nga ana e Bashkimit Evropian. Dhjetori nuk është lak për të vërtetuar gjithçka, sigurisht ne do t'ja lejmë kohës, por ne do të mlidhemi sërish këtu për të diskutuar çështje të tjera që kanë të bëjnë sepse Shqipëria natyrisht do të futet edhe një vit në një vit zgjedhor, në një vit elektoral ku problematikat janë shumëta, siç e prekëm edhe në fundin e emisionit, ndryshimi i kodit zgjedhor mbetet një plagë e hapur. Shumë faleminderit zoti Roshi që ishit me mua, zoti Kalemaj, zoti Zefi dhe zoti Çollaku. Faleminderit që keni qëndruar para për 90 minuta. Ju kujtoj që emisioni do të ritransmetohet ditën e nesërme, por sigurisht e ngjeni edhe në kanalin e televizionit në YouTube. Së bashku do të takohemi për një bisedë tjetër që ka lidhje me kulturën ditën e premte në orën 20:00. Deri atëherë, natën e mirë.